Për të parë ecurinë e punimeve për ndërtimin e të parit automoto park në vendin ton, kryeministri Edi Rama ishte në Kras të Elbasanit. Një vit pasi austriakëve të Tesen Training ju besuan ndërtimi, kanë përfunduar rrugët lidhëse me automoto parkun që shtrihet në një hapësirë prej 550.000 metra katror. Kur ende nuk a nisur ndërtimi i pistës ku do të zhvillohen gara me makina një vendëshe të Formula 2, 3, 4 dhe E, apo gara nga niveli kombëtar në atë ndërkombëtar të motociklizmit në disiplina të ndryshme si brenda dhe jashtë rruge, kërkesa e Edi Ramës ishte. Circuiti e Formula 1, vinse dentro dhe një migrate në një së shtabë për gara në pa. Duhet që nga ne unë të shohim një thjesht nga lupamja teknike dhe nga lupamja e parametrave që ka vetë circuiti, por edhe nga lupamja e peizazhit, sepse është një promovim shumë i madh për Shqipërinë. Kështu që duhet me bërë paralelisht dhe një projekt për gjithë sistemimet rreth rrotull që imagjinohet që janë pjesë e gjithë imazhit të kamerave. Përveç garave, pjesë e këtij kompleksi sportiv do të jenë edhe qendra kursesh për drejtimin e mjeteve dhe programeve të posaçme për trajnimin e forcave shtetërore si emergjenca civile, të rendit, ndryrjes së shpejtë dhe ushtrisë. Me ndërtimin e tij, qeveria beson se nuk do të jetë largë dita që në Shqipëri të zhvillohen edhe gara të Formula 1. Në këtë parje nga afër të punimeve në krah të kryeministrit Edi Rama, ishte drejtuesi politik i qarkut të Elbasanit, një ditë pasi përgjashtor Damian Gjiknuri u mor në pyetje nga prokurorët e SPAK për aferën korruptive të inceneratorëve. Duhet vazhduar dhe duhet...